Shikues të televizionit Klan ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 9, do të shohim bashkë zhvillimet më kryesore të ditës tanishme, do të flasim në nisje të këtij edicioni për aksidentin e rënd me 3 viktima që ndodhi mbrëm në Kavaj. 3 persona humbën jetën dhe një tjetër u plagos pasi një automjet që drejtohej nga një 24 vjeçar tentoi të shmang disa kalimtar që po përpiqeshin të kalonin në anën tjetër të rrugës. Për shkak edhe të lagështirës, automjeti i marrë me qerau përplas në tabelen e një karburanti, por goditi edhe kalimtarët, ndërkohë këto janë pamjet nga aksidenti mbrëmshëm. Për pasojë humbi jetën kalimtarja Lumturie Dëmrozi, rreth 46 vjeç, ndërsa vajza e saj 21 vjeçe ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Ka humbur jetën edhe një nga pasagerët në makinë, identifikuar si Gentian Belba, 23 vjeç. Edhe drejtuesi i mjetit, i cili fillimisht mbeti i plagosur, ndroi jetë në spital. Trupi i pajet i majorit Klodian Tanushi do të mbërri sot rreth mesditës në Atdhe. Homazhet dhe ceremonia shtetërore do të zhvillohen ditën e enjte. Major Klodian Tanushi, i cili ra në krye të detyrës në bazën ushtarake të NATO-s Camp Adazi në Letoni, gjatë një procesi çminimi do të prehet në varrezat e dëshmorëve në Tiranë, ku do t'i jepet edhe lamtumira e fundit. Tanushi është viktima e dytë e incidentit që i mori jetën edhe nëntetares Zarife Hasanaj, ndërsa la të plagosur rreshter Julian Kapajn. Do të flasim tani për komisionerin për zgjerimin të Bashkimit Evropian Johannes Hahn, i cili thotë se pret që Bashkimi Evropian të vendos para verës nëse do t'i hap negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Hahn konfirmoi se Komisioni Evropian do t'jap rekomandim pozitiv për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në progres raportin e 29 majit. Reforma në drejtësi në Shqipëri, sipas tij, duhet të shpërblehet. Sa i përket kërkesës së mundshme të Hollandës për pezullimin e liberalizimit të vizave për Shqipërinë, Hahn pohoi se nuk ka nisma nga vendet anëtare për të ndërmarrë pikërisht këtë hap. Në një intervistë për Radion Europa e Lirë, Hahn tha se Komisioni Evropian po përpiqet të marrë dritën e gjelbër të Këshillit Evropian për çeljen e negociatave. Kryeministri Edi Rama bëri sërish ftesë për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për dialog pa kushte për zgjidhjen e krizës, por ka theksuar se shtyrja e zgjedhjeve nuk mund të negociohet. Në një bashkëbisedim me gazetarët, kreu i qeverisë tha se molotovët e përdorur në protesta nuk dëmtojnë qeverinë, por imazhin e Shqipërisë. E përshëndeti iniciativën e deputetëve gjerman të CDU-s për të iniciuar një paketë dialogu mes tij dhe Lulzim Bashës, por Edi Rama thotë se nuk ka nevojë për ndërkombëtarët për të dialoguar me atë që arriti një marrëveshje pas një takimi kokë më kokë në 18 maj të 2017-s. Nuk kam nevojë as për gjerman, as për amerikan për të ulur dhe për dialoguar. Do shikoni shumë paketa këto ditë. Paketa që prodhohen tu. Rama thotë se me Bashën pranon dialogun, por jo negociatat për shtyrjen e zgjedhjeve lokale, që sipas tij do zhvillohen brenda afatit kushtetues 30 qershorit, ndërsa është i bindur se deri në atë ditë qëndrimi i Lulzim Bashës do të ketë ndryshuar. Negociata nuk ka, që të jemi të qartë, në kuptimin e një procesi negociatash që lidhet me 30 qershorin. Zgjedhjet e 30 qershorit do të mbahen në 30 qershor. Unë kam besim që gjërat do shkojnë duke u normalizuar në një mënyrë ose në një tjetër, dhe uroj që të normalizohen me hir dhe jo me pahirin e të gjendurit në një situatë ku realisht mund të dalin jashtë çdo lloj radari të jetës politike. I pyetur nëse po sakrifikon imazhin dhe ekonominë e vendit të dëmtuara sipas tij nga molotovi i opozitës për të mos prekur kushtetutën, kryeministri përgjigjet. Po, patjetër. Përgjegjësia jonë është që të mos lejojmë në asnjë mënyrë që vendi të dalë nga shinat e kushtetutës. Ironizon kur pyetet se çfarë është i gatshëm t'i ofrojë Bashës,
nëse ulen në tryezën e dialogut, ndërsa kur bëhet serioz, zbulon se ajo çka mund të jetë temë diskutimi është reforma zgjedhore. Çfarë mund t'i ofroni? Kafe, çaj, ëmbëlsira. Dialog pa kushte do të thotë të ulemi dhe të flasim për çfarë gjërash mund të bëjmë së bashku. Mos kandidimi i Vangjush Dakos dhe Qazim Sejdinit për një mandat të katërt, Rama thotë se ishte një zgjedhje e tyre personale. Jeni të lirë juve ta besoni ose mos ta besoni, është kërkesë e tyre. Ndërsa për Agron Malajn, ish-gardistin e 21 janarit që do të kandidojë për Bashkinë e Burrelit, kryeministri thotë se është informuar zyrtarisht se nuk ka qelluar mbi protestuesit atë ditë. Është e provuar katërcipërisht që nuk ka marrë pjesë në asnjë shkelje të ligjit. Kundërshëve, dhe ka qenë një nga ata njerëz të cilët kanë informuar imtësisht për 21 janarin. Rama përgëzoi edhe një herë policinë e shtetit për mënyrën se si e menaxhoi protestën e opozitës ditën e hënë. Por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nuk tërhiqet nga kushti për të dialoguar pa Ramën kryeministër. Ai deklaroi pas ditën e djeshme se është pro ndërmjetësimit të ndërkombëtarëve për zgjidhjen e krizës politike. Lulzim Basha pranon angazhimin e faktorit ndërkombëtar si ndërmjetësues për zgjidhjen e krizës politike, por Prerazi thotë se kushti pa negociueshëm është largimi i kryeministrit Rama. Në tryezën e dialogut me kundërshtarin e tij politik është i gatshëm të ulet me të vetëm si kryetari i Partisë Socialiste. Partia Demokratike mirëpret çdo angazhim për zgjidhur krizën në këtë moment kritik për vendin. Por që të zgjidhet kriza, largimi i Edi Ramës si kryeministër është i panegociueshëm. Kryetari i Partisë Socialiste nuk e zgjedh kryetari i Partisë Demokratike. Edhe socialisti më i thekur 24 karat nuk do të besonte se të pranosh bësh zgjedhje me Edi Ramën është një zgjidhje parimore e krizës, po do të pyeste çfarë të dha, si të bleu. Kryeministri Rama e cilësoi antikushtetuese shtyrjen e datës së zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, por Lulzim Basha i kujton precedente ngjashëm. Këto janë të gjitha justifikimet e fundit të një njeriu që ka humbur çdo lidhje me realitetin politik, që është ngjitur pas karrikës që e ka marrë peng me krimin organizuar, tregon se sa në panik dhe i dëshpëruar është, sepse shpresoj mos të jetë rrëgjuar deri në atë mas, sa mos të kujtoj që veti ka shtyrë zgjedhjet lokale 2 herë për certifikatat në 2007. E teksa majoranca është e vendosur për të shkuar në vendoret e 30 qershorit me kandidatat e saj. Këta të fundit janë vënë në shënjestër të akuzave nga Lulzim Basha. Njerëz të diktuar nga krimi, kandidati Shiakut i diktuar nga Avdylajt dhe nga Keçajt. Shumë shpejt do të dalin provat dhe për këtë. Kandidati Adursit e diktuar drejt për drejt nga njeriu që e mban peng dhe që është arsyeja pse nuk jetohet 339. Vangjush Dako. Nga betejë e nisur me qytetarët thotë se nuk ka kthim pas. Nuk ka e nuk do të ketë asnjë hap pas. Për të vendosur në lidhje me vijimin e aksionit opozitar, të mërkurën kreu i demokratëve do të rras forumet më të larta drejtuese të kësaj force politike, si dhe do takohet me krerët e partive aleate. Afro gjysma e operatorëve që kanë paraqitur ankesa për mënyrën e vlerësimit në tendera kanë marrë të drejtë nga Komisioni i Prokurimit Publik. Komisioni i Ekonomisë ka kërkuar masa ndëshkuese për zyrtarët të cilët kanë shkelur ligjin. Në vitin 2018, operatorët ekonomik që kanë marrë pjesë në tendera kanë dorëzuar 1145 ankesa pranë Komisionit të Prokurimit Publik. Gjatë raportimit vjetor në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, kryetaria e këtij autoriteti Evis Shurdha tha se autoritetet kontraktore kanë vepruar në shkelje të ligjit në pothuajse gjysmën e rasteve, ose 39%, çka ka bërë që komisioni të kthejë vendimin e tyre për shpalljen e fituesit. Nga këto kanë qenë 1148 ankesa për procedura prokurimit publik, kanë qenë 2 koncesione, 5 ankande dhe 3 leje minerare. Por kreu i Komisionit të Ekonomisë Arben Ahmetaj kërkoi që Komisioni i Prokurimit Publik të rekomandojë masa për punonjësit që kanë bërë shkelje, sipas tij janë rreth 2300 zyrtarë të shtetit, të cilët kanë shkelur ligjin e prokurimit publik. I bie rreth 450 çështje, komisioni ka vendosur ndryshe nga një siçpenzuese. Në qoftë se në 450 çështje përfshihen minimalisht 5 veta, janë gati 2250-2300 punonjës, o një herë o disa herë të përfshirë. Në 2018 Komisioni i Prokurimit Publik
ka rekomanduar vetëm 4 masa ndaj zyrtarëve të administratës, ndërsa Erben Ahmeta propozoi edhe ndryshim të ligjit për ashpërsimin e masave ndaj punonjësve që bëjnë shkelje, pasi sipas tij, procedurat e tenderave analizojnë një kapitull të veçantë të progres raportit për Shqipërinë, duke krijuar probleme për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Do të flasim tani për ritmin e shtimit të popullsisë që në fakt ka rënë krahasuar me një vit më parë dhe qarku me lindshmërinë më të ulët është Gjirokastra. Shqiptarët po lindin gjithnjë më pak. Sipas Institutit të Statistikave, numri i bebeve të lindura në 3 mujorin e parë të këtij viti ka shënuar një rënje me 10.1%, krahasuar me 3 mujorin e parë të 2018-s. Numri më i ulët i lindjeve regjistruhet në qarkun e Gjirokastrës me 97 lindje, duke reflektuar një rënje prej 21.8%, ndërsa rritje u shënua në qarqet Dibër, Korçë e Kukës. Tirana është qyteti me lindjet më të larta me 1985 lindje. Gjithsesi, edhe ky numër ka shënuar rënje prej 9.4%, krahasuar me 3 mujorin e parë të vitit kaluar. Për këtë tkurrje të familjes, qytetarët japin disa arsye. Kushtet ekonomike, themon, ka dhe emigracioni, normal. Kur e fillon jetën edhe e ke mendjen veç me ik. S'ka në ekonomi, po s'pa të punë, ekonomi s'ka. Në shteti prapë s'ka sigurie, ma mirë, bëjnë e fëmijë edhe anë. Po ndryshe e mendojnë këta dy të rinj që vendosën të bëheshin prindër në moshën 22 vjeçare. S'mendoj që jam mirë se fëmijët bën moshë 3 dhe për shembull fëmijët janë diçka e lumtur. Besoj unë që janë mjaftueshëm 2 ose edhe më shumë, s'është problem. Për të nxitur lindjet, qeveria Rama rriti për 1 janarit shpërblimin e bonusit për nënat me foshnjë të përsalindura. tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka shigjetuar sërish shefen e diplomacisë europiane Federica Mogherini për dialogun me Serbinë. Ai tha se deklaratat e saj në Tiranë i ka bërë për të mbrojtur tezën për ndarjen e Kosovës. Ndjekim në vijim Blerta Dalloshi Berishën nga Prishtina. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj e ka përkthyer si ndarje të menjëhershme të Kosovës kërkesën e përfaqësuesës së lartë të BE-s Federica Mogherini ditë më parë në Tiranë se në momentin që hiqet taksa do të thras menjëherë vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Mogherini tha në Tiranë, hekni taksën që ja ndaj Kosovën menjëherë. Me rëndësi është që procesi është tash në dorë të sigurt, ajo është hek, zoni është Mogherini, nuk rrezikojmë në një propozim për ndarje. I pyetur të komentoj pjesëmarrjen e ambasadores së Kosovës në SBA Vlora Qitaku në iftarin e shtruar nga presidenti amerikan Donald Trump dhe deklarimet e mëparshme se Qitaku është ambasadore e Thaqit, Haradinaj tha se bëhet fjalë për raporte të popujve dhe jo të individëve. Temat e interesit nacional, shumica e ambasadorëve nuk i kanë paraqit, që i ka paraqit kryeministri, ju e dini këta kanë pas ndarjet mbrëmshme në disa tema. Besoj që ju ka shërby mirë gjithë me kuptu se mirë është me u konsultu para prakisht secili me secilin në mënyrë që të shkojmë në qëndrime duhura. Takimi i radhës ndërmjet krerëve të shtetit të Kosovës dhe Serbisë do të mbahet në muajin korrik në Paris me ftesë të presidentit francez. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan Prishtinë. Ndërsa në Serbi, presidenti Aleksandar Vučić shihet nga kisha serbe si një hero i gjallë i luftës për Kosovën. Vučić tha se ka mirë kuptimin e patriarkut Irinej për çfarëdo vendimi që do të marrë lidhur me çështjen e Kosovës. Ndjekim Idroseferin. Këshilli i Shenjtë i Kishës Ortodokse Serbe këtu merren vendime të rëndësishme kishtare. Presidenti serb Aleksandar Vučić është i ftuar për të rrëfyer për problemin e Kosovës. Presidenti ynë në mënyrë heroike lufton edhe për Serbinë edhe për Kosovën. Nuk dyshojmë te tentimet e tij dhe dua të them që është mbretëslënse energjia e tij.
Vučić e kishte shpallur mbështetjen e tij në Serbi për idenë e përkufizimit apo kufirit të kompromisit me shqiptarët të dështuar. Para nesh është një periudhë e vështirë. Patriarku dhe unë besoj jemi kuptuar. Dikush duhet të sjellë vendime të vështira në këtë botë. Një nga peshkopët tha se çfarë do vendimi të merrni, do të jeni fajtor dhe unë e kam kuptuar porosinë e tij. Zyrtarisht zërat kundër zgjidhjes me idenë zyrtare serbe të përkufizimit kanë qenë më të ashpër se ata pro. Tani qëndrimi është se duhet luftuar për ta ruajtur as sa mundet realisht. Kisha ortodokse serbe i ka dhënë bekimin presidentit Aleksandar Vučić për ta udhëhequr dialogun me Kosovën pavarësisht kritikave që kanë qenë në të shkuarën Hidroseferi të Klan Beograd. Do të flasim tani për sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo, i cili ka paralajmëruar Moskën të mos ndërhyjë më në zgjedhjet amerikane, pasi ndërhyrje të tilla nuk do të tolerohen. Por presidenti rus Vladimir Putin ju kundërpërgjigj, duke thënë se ndërhyrje të tilla nuk kanë ndodhur kurrë nga Moska. Vizitën e tij në Rusi, sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo shfrytëzoi për të dërguar një mesazh të qartë Moskës. Ja bëra të qartë ministrit Lavrov që ndërhyrja në zgjedhjet amerikane është e papranueshme. Nëse rusët përfshihen në zgjedhjet e 2020-s, kjo do të përkeqësonte pozicionin e mëparshëm të këtij vendi në këtë çështje. Komentet i bëri në takimin me kryediplomatin rus Sergej Lavrov në Soçi. Më pas Pompeo u takua për herë të parë me presidentin rus Vladimir Putin, i cili i shtriu dorën e bashkëpunimit. Jam i bindur që presidenti amerikan ka vullnetin për të rivendosur marrëdhëniet Rusi-Shtetet e Bashkuara për zgjidhjen e çështjeve me interes të përbashkët. Ne kemi vullnetin e plot për këtë dhe shpresoj se tani kushtet janë plotësuar. Putin garantoi Pompeon se Rusia nuk ka ndërhyrë kurrë në zgjedhjet amerikane, as në presidencialet e 2016-s. Prova për këtë sipas tij nuk gjeti as raporti i prokurorit special Robert Mueller. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Bashkëmirëpafshim.